Luigi Maria Ugolini, arkeologu I famshëm italian që njihet si nismëtari I gërmimeve në qytetin antik të Butrintit dhe të Finiqit qysh të vitin 1928, rikthehet në Sarandë pas afro 70 vjetësh. Kësa radhe Ugolini vjen për të sjellë në gjuhën shqipe të gjithë mrekullitë e qytetit të vdekur të Butrintit, I cili ai me duart e tij zbuloi dhe dokumentoi në ekspeditat shkencore në vitet 1923 deri në vitin 1936. Promovimi I botimit shkencor Butrinti të Luigi Ugolinit I përkthyer në gjuhën shqipe nga Zef Simoni dhe I botuar prej Institutit Italian të Kulturës për bën një prezantim të ri përpara opinionit shkencor dhe bashkësisë së njërit prej vendeve me kulturë më të magjishme të artit dhe njëkohësisht më të çmuarin e historisë së truallit shqiptar. Veprimtarit kushtuar arkeologu të shquar italian Luigi Ugolini përvjua në parkun kombëtar të Butrintit, ku përnder të tij dhe të bashkëpunëtorit shqiptar Hasan Ceka janë mbjell dy pemë dekorative simbolike. Ndërkohë në qytetin e lashtë të Apolonis, nga gërmimet arkeologjike janë nxjerrë nga nën toka 14 monumente të reja. Vizitorët në muzeun arkeologjik të Apolonis janë të shumtë, megjithëse ky muze ka një fond prej 5000 objektesh, kjo pasuri mbetet ende pa zbuluar nga këta vizitorë.